Shëndetje të gjithëve, faleminderit që keni ardhur në këtë konferencë për shtyp. Më quajnë Valbona Mazreku, punoj për një organizatë midisore në Shqipëri dhe së bashku me partnerët tanë nga Rjeti I veprimit për Bazelin, ne jemi sot këtu për t'ju treguar diçka më tepër në lidhje me Anijen, me mbetjet që po vinë, që po rikthehen në Shqipëri dhe duam t'japim disa mesazhe që kanë të bëjnë qoftë me transparencën dhe informimin, por njëkohësisht dhe me hapat për mëtej. Shkurtimisht, Jim Puket është drejtori I Rjetit të Bazelit dhe është një organizat me qendër në Amerikë që ka që në vitin 97 që punon për drejtësitë midisore dhe për të informuar gjithnjë më tepër në lidhje dhe me çështjet që kanë të bëjnë me trafikun dhe me transportin e mbetjeve dhe në rastin konkret të mbetjeve të rrezikshme. Kështu që Jim, fjala për ju. Thank you very much, everyone, for gathering here this morning. My name is Jim Puckett. I'm the executive director of the Basel Action Network, which is based in the USA. Faleminderit të gjithëve që keni ardhur sot këtu këtë mëngjes. Emri im është Jim Puckett, jam drejtori ekzekutiv I Rjetit të Bazelit, I cili ka qendrën në Seattle në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. We are here on the occasion of the arrival of the ship Moliva, who is holding 102 containers, 2,100 metric tons of what we believe is toxic waste that originated here in Durrës, went all the way to Singapore, and is now finally coming back today. Ne jemi mbledhur këtu me rastin e arritjes Anijes me mbetje toksike me 102 kontejnerë dhe mendojmë që ka rrugën nga Singapori dhe do vi këtu në Durrës sot. We expect the ship Moliva to be docking right behind my shoulder over here in the afternoon. Ne presim që Anija Moliva të arrijë prapa krave tonë dhe të ankorohet pasdite. It was due to come in this morning at 8 o'clock, but it has been asked by the authorities to hold at the anchorage about 1 kilometer offshore. Pritej që të arrinte sot në mëngjes në orën 8, por është kërkuar nga autoritetet që të mbahet 1 kilometër larg bregut. We have it on good authority that the captain asked to come in and was told to stay put and wait. Kemi informacion që autoritetet kanë kërkuar që kapiteni të vi dhe të qëndroj në pritje tashmë. It is our belief that the delay is due to you all here. Kam besoj që kjo vonesë, kjo shtyerje është për shkak se ju të gjithë jeni këtu. But we do believe that this afternoon it will be situated here at this spot. We are not sure what the authorities will do next. Ne besojmë që pasdite Anija do të ankorohet pikërisht në këtë zonë, por ne nuk jemi të sigurt se çfarë do të ndodhë më pas nga autoritetet. We do know that there's a prosecution investigation ongoing. We would hope that the prosecutor team will be here when the ship arrives. Jemi në dijeni që ka një procedim penal nga Prokuroria për këtë çështje dhe besojmë që ekipi I Prokurorisë të jetë këtu kur Anija të arrijë. We would hope they would put the containers under high security watch and not allow them to be opened until it can be done in an organized way in the public view so that the contents can be sampled and later analyzed. Shpresojmë që hapja kontenjerëve të bëhet në mbikëqyrje të rreptë dhe në vëzhgimin e publikut gjithashtu dhe derisa çdo gjë të skanohet dhe të ekzaminohet për mbajtja kontenjerëve. There has been a lot of controversy about this waste shipment. Some people ka patur shumë polemika për këtë dërgesë me Anije. Some people are saying that it is not hazardous waste. We are claiming we are 95% sure it is. We would like to find out the truth by a proper investigation and sampling and analysis.
Ka diskutime që nuk ka mbetje toksike, por ne jemi 90% të sigurt që këto kontejnerë përmbajnë mbetje toksike, kështu që kërkojmë dhe presim që të ketë një analizë të plotë nga organet kompetente për përmbajtjen e kontejnerëve. In any case, we are 100% sure this waste should never have been exported to Thailand. We have gone to Thailand, to the factory where it was intended to go. Jam 100% i sigurt që kjo ngarkesë nuk duhet të eksportohet në Tajland. Ne kemi shkuar tek fabrika në Tajland dhe kemi parë aty në vend. We did take samples at the factory around the facility. The soil and dust were analyzed. We found levels of heavy metals like arsenic and lead far exceeding the Thai guidelines. Kemi bërë ekzaminimet tona në fabrikë dhe në zonat përreth dhe kemi gjetur që aty ka mbetje toksike të rrezikshme, Arsenic, lead. Dhe plumb, kemi marrë edhe pluhurin dhe kemi investiguar. And the levels were even higher than those found by the United Nations at Elbasan, one of the hot spots of Albania, where the steel industry is operating and where we believe this waste originated from. Ne besojmë që kjo ngarkesë ka origjinën nga kompania e Çelikut që është vendosur në Elbasan dhe për këtë arsye janë bërë të gjitha vëzhgimet e duhura. So the levels were even higher than the Albanian levels at this Thai facility. And we are very concerned that this type of export continually to these type of places around the world is just contaminating agricultural land and harming the people and the environment. Niveli mbetjeve toksike që ka dalë nga Shqipëria është përtej niveleve të lejuara dhe ne besojmë që ky eksportim i ngarkesave është ndotje për zonat agrikulturës edhe të ambientit, mjedisit. When industry has a pollution problem, the solution is not to export it to other parts of the world, it's to solve it here at home. Kur industria ka probleme me mbetjet, zgjidhja është që të mos eksportohet në vende të tjera të botës, por të kërkohet zgjidhja aty ku bëhet industria. So we are hoping this ship sends a message that its arrival back home is just the beginning, not the end of this story, because there's a lot of work to do to find out who the perpetrators were and what we're going to do about this kind of waste in Albania in the future. Atëherë, kthimi i kësaj anije këtu përsëri mbrapsht në Shqipëri është fillimi i kësaj historie dhe jo fundi, pasi ne besojmë që këto mënyra për t'i eksportuar janë të dëmshme dhe duhet që të kemi marrje masash të duhura për këto çështje në këto nivele. The first thing that needs to be done is to have a public opening of the containers, break the seals, take samples. We are here to tell the Ministry of Environment and the prosecution office that it's normal to split the samples with independent bodies. BAN is here to collect the sample from the ship, and we urge that they send other samples to other independent bodies to have an accurate testing at the laboratories. Gjëja e parë që duhet të bëjmë është që të hapen kontejnerët në vëzhgim publik, të merren ato modelet, kampionet dhe të analizohet. Once the sample is analyzed, you will have a chemical fingerprint of this waste. Sa po të analizohet modeli apo kampioni, ju do të keni një gjurmim të këtij analizimi. And you will be able to determine precisely who the generator, the origin of this waste is. Dhe kështu ne mund të kemi një fakt konkret për të ditur se kush është, cili është organi i origjinës që ka shkaktuar këtë mbetje toksike. So later today, I hope to meet with the ministry. They have invited us to their offices. We hope they will commit to letting us have a sample that we can take to a laboratory, and that they too will find another independent body for another sample. So hopefully we have at least 3 independent investigations on the
nature of this waste? Më vonë kemi takime me Ministrinë e Mjedisit, të cilët na kanë ftuar dhe shpresojmë që të na lënë të marrim modelet, kampionet nga kontejnerët dhe të bëjmë analizat tona, edhe ata do të bëjnë analizat e veta dhe shpresojmë të arrijmë që të kemi 3 kampione me 3 analiza nga 3 organe të ndryshme. So now we will take your questions and have them translated for me and back to you. We will take them one at a time, please. Tani është koha që ju të bëni pyetjet dhe të përkthehen dhe pastaj ju jap edhe shpjegimet me radhë, ju lutem. Prokuroria e Durrësit vendosi You get sot to decide who. sekuestrimin. Vendosi sot sekuestrimin e 102 kontejnerëve. Si e konsideroni këtë vendim? The Durrës Prosecution Office has ordered today the sequestration of 102 containers. How do you consider this action? This is good news that the prosecution is taking charge immediately. Kjo është një lajm I mirë që prokuroria ka marrë më një herë vendim. The containers do need to be safeguarded and the opening of them needs to be fully transparent in the public view. Kontejnerët duhet të ruhen në masa të rrepta dhe duhet të hapen me vëzhgimin e hapur të publikut. No one will trust the results if they don't see transparency and the sampling done in daylight. Asnjë nuk do t'i besoj rezultateve të analizave nëse këto nuk kryhen në transparencë të plotë në sy të gjithëve. Ku është tani Anija dhe ka mundësi që të jetë mbet hapur apo është sigur që do ankorojë te porti Durrësit? Where is the ship now? Is it in the sea exactly or The is ship- it anchored? The ship is about 1 kilometer off. You can actually see it if you get a vantage point. You will see 3 ships at the anchorage. The Molina is the middle one. Anija është 1 kilometër larg bregut, ju edhe mund ta shihni nëse keni një pamje edhe më të gjatë detit. Anija e mesit është Anija Moliva, e cila është Anija në fjalë, për cilën po flasim. Is it a risk to stay Over here called Rooftop XV, and you can go up there and have a coffee, and up there you will see in that direction 3 ships at the anchorage, and it's the Moliva is the middle one, but you can see it from there. Will come at the port or he can stay at the open sea? We're not sure, but I believe that they're waiting till this afternoon. I don't think it's going to go anywhere else. It's been told to wait. I think it's waiting for this press conference to be over with. Atëherë mendoj, nëse ju shkoni te një restorant të sipër në rooftop quhet, mund ta shihni Anijen, është e mesit, Anija Moliva. Besoj se nuk do të ikë gjëkundi, pra do të qëndroj aty derisa të ketë një njoftim, derisa kjo konferencë për shtyp të mbarojë dhe të vazhdojmë me Nëse analizat diskutimet. do të rezultojnë ashtu siç ju mendoni që janë mbetje të rrezikshme, si mendoni më pas ku duhet të përfundojnë këto mbetje? If the analysis result as you are pretending that toxic waste is in these containers, what is your opinion on these containers? So where do they have to be sent? Yeah. If what we're saying is true, and we're 95% sure that this is steel dust collected by filters at the steel plants in Elbasan, it is hazardous waste by international law, and this export was a criminal export, should never have happened. Nëse është e vërtetë dhe ne jemi 95% të sigurt që këto kontejnerë përmbajnë mbetje toksike të cilat kanë dalë nga metalurgjiku e Elbasanit, kjo është një proces kriminal, le të themi, dhe është e ndaluar. And this kind of waste normally would be processed first by recycling the zinc, but then it's still a hazardous waste because you have lead and arsenic and cadmium in it. So then you would still have to dispose of that material. And it needs to go into what they call a hazardous waste engineered landfill. The waste ultimately will need to be disposed in a landfill that's designed for hazardous waste. Kështu që mbetjet toksike duhet të shkojnë përfundimisht në një landfill I cili është për mbetje toksike të kësaj natyre në mënyrë definitive. The plan for sending it to Thailand
was that this very polluting, dirty factory was to take out the zinc, but they were going to dump the rest of it in the Thai environment. And that is not a solution. Zgjidhja që ata kishin menduar nuk është e duhura, pasi ata mendonin që në Tajland të bëhej kjo ndarja e zinkut, e cila po prap ka mbetje të tjera të cilat ndotin pjesën tjetër, kështu që as kjo nuk është zgjidhja që ato kishin menduar. But there needs to be a lot of education, clearly, both for the government, for the port, and for the industry here in Albania. Një edukim të mirë për të gjitha organet që merren me këtë punë, ministria, porti, industria e rënd që vepron, operon këtu në Shqipëri. This kind of material should never be sitting open, subject to rain and wind in the port as it was. Ky lloj materiali nuk duhet në asnjë mënyrë të qëndrojë në i hapur, pra në erë, në shi, në porte, në ambiente të hapura. And it should never have been exported without notification to the Thai government. The Thai government never received this kind of notification. Nuk duhej asnjëherë të eksportohej pa një njoftim për qeverinë tajlandeze, pasi qeveria tajlandeze nuk ka patur asnjëherë njoftim për këtë lloj eksportimi në vendin e tyre. And when the Thai government said no, we don't want it, the shipping lines, MSC and Maersk, agreed to have it come back here, and it's finally arriving today. Dhe pasi qeveria tajlandeze përfundimisht I tha jo këtyre mbetjeve, atëherë ata u detyruan të ktheheshin anije dhe të cilat janë këtu sot. Nga autoritetet shqiptare nuk ka ende një informacion për vendin e origjinës së mbetjeve, pra nuk është pranuar ende nëse vijnë nga industria shqiptare apo jo. Keni ju një informacion ose dyshim se mund të jenë pjesë e trafikut ndërkombëtar? From the Albanian government, we do not have any information that this toxic waste, the origin is in Albania. Do you have information that this is originally part of this international line of traffic of waste? We are not absolutely certain where the waste came from. Nuk jemi 100% të sigurt se nga kanë ardhur mbetjet. However, we believe the most likely place is the kreu plant in Elbasan. Ne besojmë që vendi më I afër që mund të ketë ndodhur kjo është kurumi I Elbasanit. What we have heard is that kreu sold the waste to a broker, and the broker did the export. Ata e kanë shitur mbetjet dhe agenti që është marrë me shitjen I ka eksportuar. Kompania që është marrë me shitjen. But we're not absolutely sure. It could have come from outside the country. Por nuk jemi krejtësisht sigurt, mund të ketë ardhur edhe jashtë vendit, pra jashtë Shqipërisë. Rumor is that some might have come from Kosovo. Other rumors that it came from Germany. Ka fjalë që mund të kenë ardhur nga Kosova, ka gjithashtu fjalë që mund të kenë ardhur nga Gjermania. This is why it's so important to have it tested, and then you get the chemical fingerprint, which you can compare to sources around the world. Prandaj është shumë e rëndësishme që të bëhet një hetim I plot dhe të kemi gjurmime të cilat do të bëhen krahasimet nga është origjina kudo nëpër botë e këtyre mbetjeve. We are also very concerned, however, that the investigation of the prosecutor has to end. They need to quickly have this analyzed and then wrap up their investigation and make a full report, probably before the end of the year. Gjithashtu jemi të shqetësuar edhe për mënyrën e vijimit të hetimeve edhe nga Prokuroria, sepse ata duhet të marrin masa që të bëjnë hetimet e sakta, të bëjnë analizat dhe ta përmbledhin çështjen sa më parë në mënyrën sa më të mirë të duhur brenda vitit. Ju keni kërkuar gjithashtu transparencë në këtë proces dhe keni kërkuar që të jeni pjesë e marrjes së mostrave. Ju ka kontaktuar dikush nga institucionet shqiptare deri në këtë momente për këtë fazë? As your request is to be this process to be transparent and you to be part of taking the samples, and have you been contacted by the bodies, authorities for this? The authorities have not agreed yet to our proposal, that we have it fully transparent in the public view and that we get a sample that we're convinced is the true sample. We hope they agree to that. Deri tani autoritetet nuk na kanë dhënë leje për kërkesën tonë që ne të jemi pjesë e marrjes së kampioneve të modeleve për të bërë analizat,
Por shpresojmë që të arrijmë në një mirëkuptim dhe në një marrëveshje për këtë. Keni pasur kontakte? Po. Falë reagimit të BAN, këto eksporte u kthyen në Shqipëri. Por Shqipëria nuk ka një landfill të specializuar për mbetje toksike. A ndjeheni disi përgjegjës që po e ktheni në Shqipëri një ngarkesë të tillë që ju thoni 95% është toksike dhe me çfarë po përballet popullata shqiptare në këto kushte? So this shipment is coming back, and the Albania territory does not have a specific landfill for these waste. Are you responsible? So do you feel the responsibility of having them back, and what are the consequences that the population is going to face with this toxic waste coming back again to Albania? It's very important that the waste come back to Albania. That has now happened. Është shumë e rëndësishme që mbetjet kanë ardhur në Shqipëri, çfarë edhe po ndodh aktualisht. However, the ultimate solution may lie in another country, Western Europe perhaps, of a proper hazardous waste landfill, and the responsibility for that lies with the Albanian government. Zgjidhja përfundimtare është që mbetjet të shkojnë në një landfill në Europën Perëndimore dhe përgjegjësia për këtë patjetër mbetet në autoritetet e qeverisë shqiptare. Now that this has become an international incident, the Albanian authorities, the Albanian government has full responsibility. They can collect the damages from the private sector later, but it's their job now to make sure this is properly managed. Tashmë që ky është po kthehet në një incident ndërkombëtar, atëherë autoritetet shqiptare janë krejtësisht përgjegjëse për këtë. Ata mund të merren me pasoja dhe me dëmet e shkaktuara me pjesën private të atyre që e kanë shkaktuar, por aktualisht është shumë e rëndësishme që ata të marrin masat për këtë që ka ndodhur. Keni pasur kontakte?